Gjykata e shkallës e parë të rrethit gjyqësor Fier ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për autorin e vrasjes së dy fishit në Kurjan të Roskovecit Altin Kukaj dhe tre bashkëpunëtorët e tij. Seanca është zhvilluar nën masa të rrepta sigurie nga ana e policisë, ndërsa familjarët të palës akuzuese kanë qëndruar jashtë godinës së gjykatës në distancë. Në orën 14 përpara gjykatës janë paraqitur të akuzuarit si më poshtë: Altin Kukaj, 49 vjeç, autori i ngjarjes; Ervis Kukaj, 21 vjeç, djali i Altin Kukaj; e Mauris Kukaj, 18 vjeç, djali tjetër i Altin Kukaj; Tomor Zykaj, 67 vjeç, bashkëpunëtori dyshuar. Pas shqyrtimit të provave dhe argumenteve, gjyqtarja Gladiola Bregu vendosi të vendos masat e sigurisë arrest me burg për të katërt të akuzuarit: Altin Kukaj së bashku me djemtë e tij Ervis dhe Mauris Kukaj, të tre banues në Fier, dyshohet se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vrarë me armë zjarre automatik dy shtetasit Lavdrim Kurtaj, 46 vjeç, dhe Gramoz Kurtaj, 52 vjeç, për motive të dobta 3 ditë më parë në fshatin Kurjan të Roskovecit.